capa și în fal. Te? Mănânc de viveta. Fă! Ce de? Hai din! Hai din ce te... Hai din! Am un ciu, ciună. A, te amon? Ce aduci e? Muci, muci, ce aduci e? Haide-l! Haide-l! Fă! Cui chine? Și nici să-l. A folăș, a folăș. Asta e une. Angenan? Fătichi. Merier. Merier. Ata și mune mu fol, mune mu lut, eu vă shkurin një gusht, i thëni vetit, o, zët, një mëmë dur të unde. As e thirë babën, as nunën, as vlaun, as njëri gjallë si dhemi, e tash lut, nu, falë, nu, unë i për më i pastraj. A mune mu qështë taj, hajtë qështë taj? Nuk mund që unë, pa e adhën këto. Ju, a? Merier. Qa vinë mu një kolë? Hajde. Ajde, ajde, që te. E mushën të unë e villën, i qesin. Fë! Ki ko shumë. Që me thonë haj kaj, a mon me kajt bezër? Së mon kajt. A mon me kesh bezër? Së mon kesh. Ja. Kesh po të plastik. Hajde, të ka bloku ke gojë. Saj nuk del kërkë di laj thera der. Ti bëj gaj si me omës pa farëula. Po. A gjermoni se kompetoja ka qenë alti. Pa farëri me alti kjo. Ti ke japa çet më thon. A ti te ti gjelë zon shëm, a? Po. Po valloja. Çunë bën në bismillah, çunë gomës. Shpenini vetën tash? Çe sportu valloja. Ja, ja tash. E ki jalom fit. Të çkëti. A? Kel pas doç. Tash kës maskoll. Sport zëgë, ha? Ha? Hajde, hajde, hajde. Hajde. Unë gjithë, unë gjithë. Opa. Hadet. Hajde. Hajde, karakë. Kështë i ka bumu së më të rësën? Aja, blokaj, së më të rësën. Nëse kohë, ty së më gjithë, së ato. Jo, kësë është mirë, më në qëtë jashtë. Hajde, kë kë jë? A me qëtë jashtë kjenës? Po që rësari? Që të jashtë kjenës? Që të? Së mojë, kapi të jë, jë, kapi, kapi, me bëllë të zhërë, po. Të kopi, jë. Së mojë, nëjtë. Që të jashtë, që të jashtë? Që më banja? Që më banja? Që të jashtë kjenës? Pa të e shikus në ndërruar, e po të pas në zbime për energji, e që nëshara në Zvicër, falemderi shumë. Ai mështutën, aje përdu me thonë që është më se përza 20-30%, mund me konë. E për që të atë, asë ti s'falësh? Në mund për më lutë po, më falë... Më lutë lutën tonë? Kur falësh, të vishë njerë në Bajram? Ja, vishë kur t'jenë zë. Në Bajram, vë. Ha? Vishë kur t'jenë zë.